Unë qesh, unë vajtsh në Amerikë, Aha. në Kape Karnaval. A, prandaj s'ke qenë këtu këto kohë. S'kam qenë këtu, ju e dini shumë mirë shqiptarët e mi që unë kur jam këtu, unë dal, unë jam juaj. Po, joni je. Vajtsh unë se qe ky misioni i Artemisës për të vajtur në Hen. Aha. U vajte për këtë. Edhe më thanë ata patën ja dy probleme me sistemin e kumandimit. Rregullove. Edhe më thanë ti je për kumandë, tha hajde ta shosh një herë ti heq një sy. Që si punon te mouse-i? I thash unë është e berë. Aha. Vajqëm unë atje, se ata po i vinin vërdall 20 shkencëtar. E i vajta unë e fika e ndeza, unë nis raketa për një herë. Edhe vanë ata në hapësirë edhe më dërguan mua kështu fotografi nga hapësira e kështu. E ato fotot që u postuan atëre unë i nxora, unë i O, postova. dikën, A, prandaj s'ke pat kohë ti të merresh me Shqipërinë domethënë. Andej erdha unë në Shqipëri, merr Trumpi prap. Mori prap, çka kishte në hall tjetër? I thash unë, çfarë ka o Dane, ka ndonjë defekt tjetër? Jo, më tha mua, po ashtu i kam hallet. I thash unë ta përmbys Ramën tashi? Jo, jo, tha lera atë, tha po kemi një hall më të madh. Çfarë halli i thash unë hap gojën. Se unë me atë flas hapur. Shumë Jemi si vlla me vlla. Shqipëria është Amerika, Amerika është Shqipëri. Po, normal. Vetëm unë i kam thënë ja dy tre gjëra e kam bërë të qarta. Ore ça halli kishte dakor. Me Karaburunin s'ke punë i kam thënë. Po, shumë Me mirë. Sazanin bëj çfarë duash. Po, tamam. Edhe Është më i gjatë. Qysh jemi tek jemi, më thot mua ata të Iranit thot nuk po e mbllyn luftën. Qysh t'ua bëj? A, për të mbyllë luftën në Iran? o? Po, më tha mua, më tha mua se është rritur edhe nafta, tha edhe yve aty e ndjeni, tha. Është bllokuar dhe ai Ngushtica e Hormuzit, po. Ngushtica e Hormuzit, tha, dua që ta ma zgjidhsh ti, tha. Vajte e hape? Qarë, jo, për të hapur s'është hapur I apo? thash unë është e berë. Kemën makinës në Iran. Qa thua? Vajç unë atje, O, më fal, sa lek naftë harxhove deri në Iran se po unë e kam faluras, Se ke ka. se mua ma paguajnë shërbimet amerikane. Aha, aha, pa- Se unë jam Me qytetar tallona. amerikan. Po pra, të tha, tha Trumpi në ato llonat besoj. Unë jam 800 vjet në Amerikë. Po, po. Unë kam pritur e kam përcjell Po, me po, miliona, me qindra mira. Vajte, vajte në Iran. Vajç unë atje në Hormuz, Vajte në Hormuz. Qysh jemi te kemi i them unë kush është i pari i Hormuzit tu? Më thonë mua më doli një burr i gjatë atje me një çantë në kokë ai me musteqe me mjekër. Aha. I thash unë mo më shiko që unë nuk mbaj musteqe e mjekër i thash, Po. po unë të përfshi për muri. I thash hape ngushticën ash i thash, ose to kesh probleme. Kur do t'i kem probleme tha shumë shpejt i thash. Aha. Është e berë. Ore, u, më fal, prandaj bëri atë kërcënimin Trumpi që do shfarroset një civilizim se të nisi ty. Po e, ai e dinte që to vente gjakun në gjuhë. Po të mos e kishin hapur se ai ma di kokën mua. Po, dhe shfarrosi Iranin. Ne kemi qenë në high school bashk, edhe kur losnim basketball, se unë kam qenë në BA, Në ba. në NBA. A, NBA. Po, edhe ai ma pasonte gjithmonë mua bërë një tre piksha. Qa thua? S'të fal një unë. Mirë, mirë, vajte në Irak, e, në Iran. Vajta unë i thash, ku e keni Chelsea me i kështu. Ku e me? keni Chelsea i thash Qa unë. Chelsea për të hapur Chelsea ato në ngushticës. Me derë ishte ti. Me derë. Edhe tha jo po e ka kështu e pa kështu një të kontrolluar unë aty një dëgur në atë tapetin gjej unë hapun atë gjej Chelsea. Qa thua, e kishe fshehur, E e? kishim fshehur poshtë tapetit që shkruante Velcome në arabisht. Sa, sa të këqinj që janë nga Shumë e ki shumë të zgjuar. Një të hapur ngushticën unë, Aha, po nuk u hap ngushtica. Po pra, u hap si çik fare, apo haq. po jo e hapa unë sa kaluan ato anijet që ishin në radhë se tjerat i kishin rënë aluminilit. Aha. Edhe unë to iknja se s'to flinja atje. Po normale. I thash i shara i që e mbyll. Qa thanë ata? Ata e kishin thënë përveç edhe e kishin mbyllur prapë. Pa, se po ta kishin bërë mbrapa krave domethënë, ha? Prapa krave, po kështu mi bëjnë se atje në sytë s'ju mbante, unë një sy të tërë. Po mirë, tani se me Hormuzin okej. Po po me Ramën në burr çfarë do bësh? Do do rregullojmë në çmima në gjë këtu në Shqipëri a ne? Shumë shpejt shqiptarët e mi ju deshini vetë. A pra arrestohe pra. Do se ketë po- arrestime, Po pra se atë po presim. do arrestohen të tërë, Pa. do ketë arrestime edhe për naftën. E për naftë. Edhe nafta do jetë e juaja. Po ne, jo. Do t'ua japim falas. Falas. a? Falas të tërëve. Çfarë thua? valla? Se ne jemi vend që prodhojmë naftë, Po. ne jemi vend që prodhojmë krom, ne jemi vend që prodhojmë det. Filluam Edhe premtimet, prodhojmë edhe filluam. Kështu që i kemi të tëra.